Kreu i Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika dhe pse fizikisht nuk ka qenë i pranishëm në seancën e sotme ndaj tij në gjykatën e Tiranës, ku akuzohet për falsifikim të dokumentave nga personi që ka për detyrë t'i lëshojë ato, kryer në bashkëpunim, të kryer dy herë, është interesuar hap pas hapi se si ka shkuar procesi ku kanë dëshmuar dy vartiset e tij në bashki, drejtoresha juridike Anila Cukani si dhe drejtori infrastrukturës Ardian Musta. Ndërsa në dëshminë e saj drejtoresha juridike deklaroi se lejet për të cilat heton prokuroria kanë kaluar në mbledhjen e KKRT-s, si dhe vota e saj për to ka qenë pro. Teksa interesimi i kreut të bashkisë nuk ka mungu. A një raport ka mundur të siguroj pamjet e komunikimit të zotit Gjika me vartësen e ti, drejtoreshën juridike në bashki Anila Cukani. Si që shini nga pamjet ma anë të numrit të ti, 682510, të cilin a një raport e kanë konfirmuar se i përket zotit Gjika, a i shkruan juristës, hësi vajte. Cukani përgjigjet, pyetet përgjigjet si në prokurori, e teksa i referohet prokurorve, Cukani shkruan. Normal, nuk u hapën më te. Teksa zoti Gjika pas dëshmisë që Cukani bëri sot para gjykatës, i shkruan vartësës së tij, ja e hoqi qafe. Ndërsa me buzëqeshje Cukani përgjigjet, po ty s'po të heq qafe. Më te zoti Gjika interesohet nëse ajo është pyetur nga avokatët mbrojtës duke shkruar. Po avokatët të pyetën, Cukani përgjigjet, avokatët jo. Më te Cukani mbyll komunikimin me veprorin e saj duke shkruar se tani është Musta, duke i referuar drejtorit të infrastrukturës dhe shërbimeve publike në bashkinë e Vlorës dhe ky antar i KKRT-s, i cili në dëshminë e tij deklaroi se lejet në hetim kanë kaluar në mbledhjen e këshillit dhe ai ka votuar pro.